U deshën 36 vite që ekipi i vajzave të Skënderbeut në volejboll të sillte në Korçë titullin kampion. Për korçaret e Rrjetës, ky kampionat pritet të nisë nga e para, pasi 5 lojtarët e huaja si edhe trajneri Pandush Kapedani, të cilët kontribuan në fitimin e titullit, u larguan pa dhënë arsye. Pankina për këtë sezoni është besuar teknikut Orlando Koja, i cili pavarësisht prurjeve të reja në ekip kërkon afrimin e emrave të tjerë me qëllim mbrojtjen e titullit. Unë filloj punën nga e para duke u piknisur nga një bazë që është Bego, Angel Libero dhe Paula Qëndra. To tre lojtarë janë nga kampionati i vjetshëm, që janë dhe baza ku unë kam dërthur atë skuadrën e re që do krijohet. Patjetër që duhet punë. Titulli do pun, konfirmimi titull do akoma pun, por neve jemi në rrugën e duhur. Edhe për vetë volejbolistet, ky kampionat pritet të jetë më i vështirë. E lehtë nuk është, por pavarësisht të gjithave ne po punojmë dhe sa e lehtë apo e vështirë do jetë, do ta tregoj fusha. Loja varet nga të gjitha ne, kështu që besoj se do japim maksimum. Në kush ndihem shumë mirë, është eksperjenca ime e parë në Shqipëri, edhe kam marrë në një ekip shumë të mirë dhe një ekip kampion që përgjësia bje dy fish mi mua sepse duhet të kontriboj të dalim kampion për seri. Krejt ndryshe nga sezoni i kaluar, kur ekipi ishte i plotësuar, kësa herë duket se goditjet e mëdha me lojtarët e huaja do të vinë në merkaton e dimrit. Trajneri Orlando Koja, emrat e lojtareve i ka gati.